Këtë ajnë në ora 25:00 RTK, jeta në Kosovë fillon serinë e debateve për një me mikrofon të hapur për publikun, jo vetëm për panelista. Tema këtë javë, pjesëmarrja e grave në vendimarrje. Pse zyra e presidentit nuk ka në kuadrin e këshilltarëve të saj gra, apo menen që na nuk jena të kualifikuar me kry qatë pun, a që ka shumë pytje? Nuk mund është i brenda natës me realizuar. Ani dhe jo brenda natës, po brenda sa mujve. Po, nuk i dije ta. Jo, 20 vjetë jemi të pritar djemë. Prandaj kur po na thuash një datë neve po na vjen pse bras jemi të mëshme na me qenë edhe kryetarët presidentit. Rezoluta për ekipin negociator ka kalu ka kuvendi pa me votën edhe të grave deputetëve të koalicionit. To maintain the truth and to help us all to wake up regardless if we are women or male but to wake up and do right and fair and just things and to try to make us all better. Pash zotën, as jeni gërdit për asaj fotografie. As jeni gërdit me pat fotografi, as një gru, edhe gjithaj delegacion gra i priti ato, ata njerëz. Jeta në Kosovë zëtë engte në ora 25:00 në RTK dhe reprizat të premte në mesditë.